Apo e bën kjo opozit? Unë them se jo. Sepse nuk mundet tani dom ti do që ta bësh të qeveri aktuale të mos funksionoj duke kërkuar leje 3 orë që të vësh të blokosh ca akse. Jo moj zonjo, nuk funksionon kështu. Nuk Bravo, funksionon kështu. Tre qeveri teknike janë krijuar. Kërkuar leje dhe po si u krijo ka leje don edhe bile don bën sherr me policin pse don të fundi Fisnik Qosja kryetari bashkisë Kavaj Ervin Minerolli sekretar për organizimin Kasirot Piroli Elda Hota Elda Hoti Tomor Alizoti Luan Baçi Kase Mamuda i Bledion Albati Dashur Ursula etj që janë në procedim mos flasin protestuesit pra duke kërkuar leje ta kanë këtë 195 qytetar që janë në procedim po si do ta harrin me leje nuk kjo s'është mos bindje civile. Po nuk e paralizon, nuk e paralizon dot qeverisjen aktuale. Po në rast se vijojnë arrestohen si arrestohen. Cilat janë? Nëse arrestohet, vazhdojnë. Një deputet është arrestuar aty, është futur. Është në fier. Vazhdohet më. Vazhdohet. Të vazhdohet. Nuk mund ndaloj, thua ti. Nuk mund të ndaloj. Pra, nuk kemi arrestuar, nuk kemi ndaluar. Urdhon? Nuk e kemi ndaluar. Zonj, shiko. Se protestat në disa segmente. Kjo opozite nuk është funksionon doon me orar zyrtar. Si në opozitën e nuk mund ta marrim nga jashtë. Opozita kjo është. Po kjo doon unë si do doja unë që ti ishe. Sigurisht. Unë kam ardhur. Opozita është kjo, jo vetëm për fajin e vet. Po pari është një opozite sulmuar në mënyrë të vazhdueshme nga pushteti. Bllokuan porte, aeroporti, rrugët, sindikatat doon bllokuan minerat, bindja civile paralizuan vjen nga historia kur drejtonte Gandhi. Ne flasim për kohët moderne, flasim për 1924, kur njerëzit doon pasi ju vot vota, pasi ju votën dhe kursimet dolën dhe në krye ngritje. Atet. E dini e besoj apo jo? Se kishim përballë një regjim që ishte ai. Mos i hyjmë asaj doon, unë mentori e kemi dëshmuar atë në ato vite. Tani, si arrijet kjo? Me më falë do onë që 3 orë dua. Nuk arrijet shumë. Mund t'ja ujapi, më mund t'ja ujapi për sadaka. Jo, mund t'ja ujapi. Mund t'ja ujapi për sadaka, por nuk do keni mundësi për të thonë pastaj do onë që... Për të tërhequr dhe për të sensibilizuar opinionin. Siç ja u dha për sadaka para 4 vjetëve kur ndali. Ka një gjë që kërcet shumë. Shqiponia pati shumë qytetar që na u mbështet. Me demek demokracinë tonë. Protesta është një drejtë legjitime. Por çfarë është protesta? Protesta nuk është ekskursion, nuk është shëtitje. Po ti do A i të jep leje që ti të bësh një shëtitje 2 orë gjysmë. Spari nuk i kemi dhënë leje, ne kemi njoftuar sepse ligji përcakton nga ora 5 deri në orën 8, ne do të bllokojmë akset kryesore të Shqipërisë. Arrestimi i protestuesve është gjëja më idiote që mund të bëjë një shtet. Po patjetër. Sepse po tani unë gjë nuk kuptoj mentor, se po të ndërpres. Ke kjo që thot Babaramo e thot Dhurata që nuk i kemi kërkuar leje, po i kemi njoftuar. Ndërkohë që unë kam parë momente që forcat policisë me një megafon thonin që jeni në shkeljet ligjit dënohet deri në 3 vjet, bllokimi rrugëve etj. Tani çka ka ndodhur? O është kërkuar se dhe ne kemi njoftuar që do protestojmë, e drejta protestës është e drejtë në çdo vend demokratik dhe policia është totalisht në shkeljet ligjit. Është talisht në shkeljet ligjit për procedimet, sepse ne thjesht protestuam në rrugët profesore. Edhe tërmet, edhe njërë që për të prishur këtë balans, sepse edhe sikur t'ja japi që vërin teknike, prap të një të drejtor policie do jenë, prap duke e lidhur me atë shkodrën, duke e lidhur me shkodrën, me sa që ndodhin shkodrën, prap ata do ven të bëjnë teror të njerëzit, për të në qofë se ju e trombisni, në momentin kur Edi Rama nuk është më kryeministër dhe nuk menaxhon zgjedhjet, ti je i sigurt që mbet dhe ti je i sigurt që fiton opozita. Nëse do arrestoheshin protestuesit që bllokuan fermerët në Berlin, Paris, Myni, në Greqi, tu afër, në Athinë, bllokuar me traktor, me kombajna, me pyrgje plehu edhe portat e Brandenburgut në Berlin. Në Paris, autobotet... Sa është djegur, Athina, autobotet, sa është djegur? Derdhën fekalet, bajgat në Ministrinë e Financave. Dhe të imaginosh tashi nëse do ishin arrestuar ata mira njerëz që protestuan atje, kush e di çfarë do kishte ndodhur. Ishim ne para Parlamentit Evropian. Në Berlin nuk doli policia, një burr atje që ta zinte barku dhe thoshte më hap rrugën se do ikin në spitalun.
është protestë, zotri. Dhe protesta ka dhe kosto dësore. Parë në dhe këndë vështrim, va vazhdoj edhe njëherë, arrestimi i protestuese është gjëja me idiote. Dhe ajo e djeshmja, ku shoqërohet me arrestime, duket një teatr absurd. Pra, policia qëndronte në anë, pranonte që këta njerëzit ta shkelin ligjin, dhe pasi 2 ora 8 do veproj. Jo, zotri, nëse kjo është e paligjshme, ti ndërhy që në minutën e 8, jo në orën 8. Protesta është e paligjshme, mos lejo të bllokohet rruga. Dhe jo të ndalosh njerëzit, 200 njerëz apo 300 sa kanë ndaluar, pasi kanë mbaruar dhe ka shkuar ora 8. Ligji nuk vepron me orë. O ke dhën leje dhe për 3 orë. Është minutë i paligjshëm? Kjo gjë mbaron dhe mas orës 8 ti thua nuk do vazhdoj kjo histori. Unë do kisha dashur sa i takon marrëdhënies së protestës me shtetin, me policinë. Me protesta është e drejtë legjitime dhe protesta nuk është shëtitje, nuk është ekskursion. Në protest do ketë pasoja, policët janë të stërvitur edhe fizikisht edhe psikologjikisht për të përballur me protestuesit dhe ajo e Tiranës ishte një dëshmi. Edhe në momentin kur protestuesit e shtynë policinë në momentin derisa nuk kishte dhunë fizike, policët nuk ndërvepruan. Dhe kjo ishte një sjellje profesionale. Ajo Elbasanit të pasaj ishte një histori idiote që vajtë ora 7:20, tani do ju rrahim. Se të nga 5 dhe 7 nuk ishte problem. Skeri, jemi minuta dhe fundit. Ti ishe në protest ku? Po, isha në të njëtin lokacion, mes Sheshit Shqiponia dhe Kthesës Kamzës. Unë në fakt, nëse marim arsyet pëse isha në protest, janë pa fund, po, do them vetëm 2-3 prej tyre. Së pari isha në protest dje, për agendën e ditës sotme. Sot, duhet ta them, e kam thënë edhe në rrjetet sociale, kam qenë në burg. Nuk kam qenë burg asë në Bielorusi, asë në Rusi, kam qenë burg në Fierit, për takuar një nga arsyet pëse unë shkojnë protest. Të vetmin të burgosur politik sot në burgjet shqiptare, që ka Edi Rama, që është Ervin Saljani. Ishte një nga arsyet pëse isha dhe protest. Po ka arsyet pa fund. është korupcion një arsyet pëse ka qenë dhe protest. është fakti që Edi Rama e ka diskredituar parlamentin. Arsyet pëse kam qenë dhe protest. Unë nuk kam dëshirë të ndaloj makinat që kalojnë në rrugë. Unë kam dëshirë të ndaloj korupcion në qeverisë. Po fakti që se kam fuqin të ndaloj këta të vjedhën, se kam do të këtë mundësi, do të dëshroja shumë që t'i ndaloj atë vidhnin. Se s'kam taksirat, s'kam as pak dëshirë timen, që t'ndaloj bira makina edhe qytetarë tjerë të lëvizën rrugë. Jam dëshmitar i protestave në kryeqytetin Europian, në Bruxelles, ku protestonin zjarfiksit dhe kryeqyteti i qëndrës Europës u kolapsua totalisht nga 200 ose 300 zjarfiksa që protestonin për arsye të tyre. Pra, nuk është pretendim pse ne bllokojmë rrugë. Unë protestoj për 12 vitesh me duar xhepa. Ja, kompleksi, që keni donë që shikoj njerëz mos na keq kuptoni që ne po protestojmë. Jo, fare kompleksi. Jo, fare zero. Njerëzit. Jo, po pra. Nëse nuk protestohet, shkojmë mbrapa në diktaturë. A mundet të gjejmë mbështetje? Zero kompleks, po pra. Të mbështesim opozitën, të mbështesim njëri tjetrin. Edhe çfarë kompleksi ka unë? Dhe të bëhemi gjithë bashkë. Po pra, edhe çfarë kompleksi ka unë? Mund të protestosh edhe më rënd, edhe më gjatë. A mund të mbështetje më diçka kompleksi ka unë? Kto janë kapacitetet e opozitës? Se ka 4 vite them që është e sulmuar në mënyrë të vazhdueshme. Ta mbaroj. Të lutem, unë kam një kompleks tjetër në bashkohen. Unë kam një kompleks tjetër. Kam një kompleks që atë proteste bëjmë ne si parti politike, që Edi Ramës nuk ja kthejmë dot përgjigjen ashtu siç e meriton.